Takimin e kornizë mirësore i përfaqësuesve të shtetit tonë me përfaqësuesit e politikave armiqësore ndaj popullit tonë, pa informimin dhe përfshirjen e qytetarëve, është vetëm njëri aspekt i kesh përfaqësimit politik në vend. Shtypja e tubimit paqësor nga organet e rendit shtetëror brenda hapësirës së lirë të sheshit e shtyn kesh përfaqësimin deri në mos përfaqësim. Kjo është arsye më vete për të protestuar. Nëse arrin puna të mohimit të drejtës së protestës, që është organizim politik minimal, pra me vetë përfaqësim, përfaqësimi politik ka marrë fond dhe nuk ka më as mundësi kthimi mbrapa. Përballë të drejtës së protestës qytetare, ka vetëm dy mundësi pa ndryshuar tipin e shtetit në thelb. Ose shteti të bëhet letësues duke kryer thjesht detyrimin e tij në pamundësi për të ofruar atë që ka mungon që në radhë parë, ose nëse nuk mundet të letësoj punë, të paktën të mos pengoj punë, siç e thotë edhe shprehja. Pra, të mos rëndoj situatën më tepër nga qartë, sepse askush nuk mund të të detyroj të duash të mirën tënde më shumë ka që do vetë. Ashtu më tepër kur bëhet fjalë për të drejtat qytetare, të cilat shteti i garanton e qytetari i gëzon, por jo anasjelltasi. Sa më shumë që afrohemi të drejtës së protestës, ashtu më shumë aktualizohet koncepti i vetëvendosjes në shesh. Se pa sheshi, pa ka kuptim edhe protesta. Sheshi është vendi më i pari i konceptimit bashkësisë politike. Ai nevojitet për të qenë në gjendje për të përfituar mundësitë e angazhimit kolektiv të vetes, qoftë në mendim, qoftë në akt. Qytetërimi është ngritur duke ndërtuar qytetin. Në të njëjtën mënyrë edhe mund të rënohet. Por nuk mund të konceptohet kurrë një bashkësi vlerash e stërmadhe si qyteti pa idenë e sheshit. Pa sheshin, njeriu humbet aftësin për të dalluar nëse e qytet apo jo. Dhe pa këtë aftësi, ai mund të flaket lehtë në rendin e jetesës shtazore pa e kuptuar atë. Prandaj është domosdoshme ta ruajmë sheshin, vetëm si vend, por edhe si liri, sepse sheshi i lirë është në funksion të qytetarit, në funksion të qytetit dhe në funksion të qytetarisë.